Kışın dedi mişti mi? Mesajı rağız kaldı boy ve daşorin en yerse çıkan dedi. Un mendoy se ay etsile tadon ne tabarte gen lumturi pre lumturistande. Başlı ay etsile tadon gen dhimbje pre dhimbje stande. Kjo është dashuria sinqer që dikush ndjen ndaj teje. Miq të mi, mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë YouTube Programi i Lutës.